Është festuar në Kukës nata e verës që i parapriu ditës me të njëjtin emër, që simbolizon largimin e stinës së dimrit. Në Kukës, simboli i natës së verës është zjarri, i cili duhet të ndizej nga dru që kanë mbetur nga stina e dimrit, mirëpo shumica e zjarreve janë ndezur nga goma automjetesh që kanë shkaktuar një ndotje të madhe në mjedis. Janë fëmijët ata që më së shumti kanë ndezur zjarret. Zjarret i keni nes për? Për ditën e verës. Me çfarë keni nes? Me benzin, goma. Po, për natën e verës e kemi Me nes. çfarë keni nes? Me goma. Po pse me goma? Po me goma, se bëhet ma shumë zjarre e timi. Zjarret e kemi nes për ditën e verës, ose natën, për të festu fëmijët ose Me çfarë keni nes të? me goma, pisha, e se në tjera. Gjatë gjithë natës, shërbimi zjarfikës ka qenë në gjendje gatishmërie, ku ka ndërhyrë në më shumë se 15 raste për shuarin e zjarreve që janë ndezur dhe kishin dalë jashtë kontrollit. Dita e verës është një festë me origjinë të lashtë pagane. Festimi kryhet në nderim të natyrës së bukur shqiptare dhe bimësisë që merr jetë në këtë datë. Në Kukës, në ditën e verës, ndizen zjarre për t'i dhënë forcë diellit në oborre dhe në kopshte.